Rritja e pensioneve për pensionistët kontributdhënës ka krijuar radhë të gjata të pensionistëve, të cilët sot u kanë mësyrë zyrave të administratës pensionale të rajonit Ferizajt, për të marrë informacione se cila dokumente duhet siguruar për të nisur procedurën e aplikimit, procedurë kjo që do të fillojë nga 18 janar i këtij viti. Drejtori i administratës pensionale nga rajoni i Ferizajt, Ele Sallahu, ka thënë se gjatë ditës ka pasur shumë pensionistë që kanë ardhur për të pyetur rreth procedurave, duke e quajtur këtë të hershëm, pasi 18 janari është dita e fillimit të aplikimit. Sot jemi të ballavaçuar me një numër të madh të pensionistëve. Interesimi është shumë i madh, mirë po ne nuk kemi të drejtë të fillojmë me aplikacione pasi që edhe programi se kemi të instaluar. Neve duhet mas pari Ministria të vjen IT-ja, teknologjia informative të bën instalimin e programit, po zyrtarisht mendohet për 18 me fillu me pranu aplikacionet. Dokumente nevojshme. Ata që janë kontribut, marrin pension kontribut pagus, do të kenë certifikatën e vendbanimit, sa jemi njoftuar, megjithëse ligjin se kemi ende përpara këtu, se është nënshkruar nga kryeministri, letërthimi fotokopja i Republikës Kosovës dhe diploma e shkollës. Fjala është për shkollën e mesme, shkollën e lartë dhe superiorën për fakultetin. Kualifikimet domosdoshme, diploma duhet të jetë origjinal. Ose evoluosun e vërtetuar nga Komandi Komunale së Gjykatës. Merret vesh se në rajonin e Ferizajt janë 3270 pensionistë kontributdhënës, numër ky që mund të pësojë ndryshime për shkak të aplikimit me diplomë, numër pra ky që mund të jetë më i vogël. Zyrtarët kanë thënë se kriteri ka qenë që pensionisti deri në vitin 1999 duhet të ketë më së paku 15 vjet përvojë, por kanë sqaruar se përvoja nuk do të paguhet. Regioni Ferizajt, do thënë me komune tjera, për cilë se është dikun ka 3270 kontribut pagus. Mirë po, është më rëndësi të theksohet nga 3200, që janë 3270, prej tyne nuk janë të gjithë me shkollë të mesme. Kështu që ka mundësi të reduktohet ky numër, pasi që ata që nuk e kanë shkollën e mesme, në automatike ju njifte drejta në ngritje nga 158 euro, do të 18 ju ka bën ngritja. Këtu binë kryesisht të thot pensionistët e kualifikuar. Me shkollë të mesme, shkollë të lartë dhe superiore. Rektor, cila është kriteria dhe ta sqaroj? Do të deri në vitin 1999 pensionistët duhet të kenë 15 vjet. Po. Kriteria është të ketë 15 vjet minimum stazh pune, po këtu tash nuk po flasim për stazhin. Stazhi nuk paguhet. Paguhet vetëm kualifikimi. Është menduar më herët të kalkulohet edhe stazhi, por për momentin nuk kalkulohet, është thonë në ministri atje, kështu është komentu, se vitën e ardhshëm do të fillohet kalkulohet edhe stazhi. Said Saliu, profesor i gjuhës dhe letërsisë shqipe në pension, rritjen e ka vlerësuar të mirëseardhur, por ka thënë se është e pamjaftueshme për të përballuar shportën mujore, pasi nevoja, siç ka thënë, janë të mëdha. Nuk është e mjaftueshme. Parafisë me përgatitje superiore, edhe me përvojë të gjatë prej 23 vitesh, edhe duke llogaritur gjendjen e rëndë ekonomike, përgjithsisht të vendit, nuk mjafton. Prandaj, edhe kjo është bërë me vonesë, shumë me vonesë. Njerëzit gjatë kësaj kohe me atë ndihmë ekonomike shumë të dobët, ka pasur edhe viktima. Po viktimat ato mund të jenë fizike, shpirtërore, të gjitha ato shkojnë në mënyrë graduale, edhe shkojnë gjithnjë të rënuar ai person, shpirti i tij rënohet, dhe nëse ta ndihmojmë t'ia zgjasim jetën, ne shkojmë në të drejtim, jo ndoshta me qëllim, por në një aspekt vetë financimi që bëhet nuk është i mjaftueshëm. Drejtori Sallahu në anën tjetër ka thënë se pavarësisht këtyre pengesave, kur të fillon aplikimi do të ketë fluks të theksuar, duke shprehur drojen se nuk do të mund gjatë një dite të procedoj gjitha kërkesat në mungesë edhe të punonjësve. Shi për këtë ai u ka bërë thirrje pensionistëve që të mos krijojnë rrëmuj, pasi afati ende nuk ka filluar zyrtarisht, pastaj janë më shumë se 2 muaj në dispozicion për të kryer këtë procedurë, ndërsa pagesa e pensioneve do të bëhet në mënyrë retroaktive nga 1 janar i këtij viti. Burime njerëzore
aq sa do të me përballu një fluks të tillë nuk kemi, pasi që unë veç i kam munges 2 punëtor, do të thotë se për këtë regionit, e keqja është se pensionistët nuk kanë drejt të aplikojnë në zyret komunale, qoftë Shtërpës, Lezhan, Kaçanika Poshtime, po do të për moment të aplikojnë në Ferizaj. Kështu që i gjithë regioni, fluksit do të jetë shumë i madh, po ne kisha luajtur pensionistët që mos të ngutën, pasi që afati për aplikim mund të jetë diku afër 2 muaj, 2 muaj e gjys. E drejta ju nifet edhe nëse aplikojnë mas 2 muajve kanë me fitu të drejtën e marrën nga janari pensionin. Qeveria e Kosovës ditë më parë mori vendimin për rritjen e pensioneve, pasi paraprakisht kishte siguruar 23 milion euro shtesë.